mund të jetë primare, nuk është thelbësore. Pa dyshim, po ka profesione ku është domosdoshme, ku pa bugurin nuk çan. Për shembull, hostes. Si, po modelet. Jo domosdoshmërisht. Mua do të më falni për, nuk më vjen në kujtesë emri një modeleje, e cila mbi gjitha nuk konsiderohej e bukur, madje kishte edhe një sëmundje lëkure, por është një nga modelet më suksesshme aktualisht në gjithë botën. Megjithatë, po mora modelet, po në përgjithësi, po edhe aktrimin në përgjithësi e ka një nga kushtet. Çështja është që çudia nuk është këtu, çudia është kur bukuria shfaqet në fusha të tjera kur nuk ka. Thash, e llogarit të dela e kryeministrit Danimarkës o duket sikur çka lidhje ke me politikën tuaj. Po, edhe Angela Merkel nuk është një nga grat më të bukura, po të fik derën ama. Ka rëndësi pasaj, po më pa dyshim gjitha gra shtzojnë, ne po flasim vetëm këtë raport. Irena Kita. Irena Kita u bë e njohur për publikun e gjerë me pjesëmarrjen e saj në Dance With Me në televizionin Klan. Për ata që e njohin e din se jashtë shkëlqimit të spektaklit Vera Grabockës, ajo është një nën dhe bashkëshorte që ndjek një karrierë të suksesshme në menaxhim në fushën e kulinarisë, por edhe që ka përfunduar studimet për jurisprudencë, një simbiozë gërshetuar këndshëm, le të themi për Irenën, midis dëshirës për të bukurën dhe ndjekjes së ambicieve në karrierë. Irena, ku ke studuar? Kam studuar në Bologna, po ky profil